Europën. Bravo. Edhe aty poshtë jet direkt në Horta Kjoj. Aty ha kumpir për shumë, që janë patatet më të mira me çat dushtirë, bëjnë me djallë, bravo. Bosfori është shumë i zhvilluar, kështë në Bosfori? Bosfori është i zhvilluar? Pa. Bosfori është... është edhe fosforeshe. Së është vëndë? Po themi për urën, Bosfori, në shtitë. Da, jo... Te sheshi taksim kam qenë unë aty që ka ca dyqane me mbëlsira atje me shërbet. I ke donerat këshu rjesht. Ashtë aty da që futesh mrena. Kje futesh mrena pas taj kur kalon tramvaja vogël trin. Kur që futet të topat në pishin? Unë. Unë atë qmejnë të burë. Qa keti me gocë, kur t'jesht i mrena do i qisin? Janë të zinë. Po hamë një vavash, fillo. Po në zirë t'i fut. Fut e qitë. Po këtë pun paske në në. He zë Allo Ramadan, tararari tari Jam ishur të Istanbulit ju Tarirari, tararara Rabadabadabadabajdam Tarirara Ku ka pune? Tira, taririra Qa pune kishe kjo? Ja, urdo Tiririra, ja pa Custom girl Taririra E kila të ka shumë karje Sa ishte kjo fjana? Zemra, jetu me bullizu, zemra Francesca Bulliste, os bulliste, do të shërojnë E digje, e digje nominimo Frances Vedom Si ka si ka lale se na mytë Ka shqitem Ka shqitem dhe të huasht, jam të të bullizu Po, jetë duke më përgjën ti e kesh Po me jetë një shambull, se nëse të kam bërë unë ty të ndihesh keq, o e la, nuk ka njeri në këtë shtëpi që ka një fjalë të mirë për ty, të lutem shumë, je personi i fundit që mund të flasësh. Please, të lutem shumë meriton dhe ishte kënaqësi. Faleminderit. Sa i sjellsh. Lutem, lutem. Na po si pilindrik kjo, lutem. Lutem. Jo, ne ka. Më na bë, më na bë. Urban Girls. Po e shiojnë, po e super shiojnë unë për vetën time. Pa ti po me po po. Ti për vetën tate? Po ne për vetën tona po. Unë jetoj këtu për vetën time dhe për asë një rritë tjetër. Ua se të të këtu për mua? Jo, pëse ti jeton këtu për mua? Po është gënjeu, më t'lasi. Më t'lasi. Sa shumë pilindrik të ka kjo shpia. Në, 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 në. Ti më pille Më falë? Sa njërës dhe du të flasësh vetë me gjurën që janë mësuar të kënë bisupe Bravo! Me gjurën e dhunës Bravo, maje në vesh këte te fjali që sa po the Unë e glacena o ty dhe të flasë me gjurën që ti e mësuar Unë e gla dhe të flasë ty me gjurën që ti e mësuar Me fjali që ti ke thënë në përshpi Me fjali që ti ke thënë në përshpi Unë do ti përdor Ti e thjesht një kamion me eshtra, kaq Jam, po, ashtu është Kaq Ta sjaroj një religioni me do të Qa një kamion me eshtra? Qa një degjus? Po, që unë asë vetë si kuptoj Rrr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 r
Çaş. Jo, ç'a kemi? Bile kafe kutu. Zjer pili gëllon ka bën një. Para filja ime e vogë të sajnë një që jetë. Alër aman. Kajra filin shku. Tari bidam ta.